Autoriteti portual Durrës nëpërmjet një njoftimi të publikuar edhe në rrjetin social Facebook ka bërë me dije për të gjithë udhëtarët që kanë planifikuar të udhtojnë nga porti I Durrësit drejt Italisë apo anasjelltes se në data 8 dhe 9 dhjetor do të ketë ndryshime të grafikut të trageteve pasi në Itali dita e sotme është festë zyrtare. Konkretisht, sonte trageti Aurelia Durrës Bari do të niset në orën 22, ndërsa Durrës Ancona me tragetin Claudia do të niset në orën 19, ndërsa mbritja do të jetë në orën 11. Po kështu ditën e mërkurë, Durrës Bari me tragetin Francesca, mbritja do të jetë në orën 8 dhe nisja në orën 22. Për çdo informacion të mëtejshëm, qytetarët mund të telefonojnë në linjën e gjelbër.